Aktori Julian Dida tashmë banor prej ditës së parë së nisjes të spektaklit Big Brother VIP, arriti të bëhet protagonisti programit. Veç situatave të përfshira në shtëpi, ai mori vëmendje edhe për një deklaratë të bërë në vitin 2015, ku asoqo e shpreh se programi Big Brother ishte më amoral dhe pa sensi realizuar ndonjëherë. Madje shtonte se programet të tilla të shkatërrojnë parimet e jetës. Mirpo, një tjetër deklaratë Julit është rikthyer në vëmendjen e ndjekësve, se çfarë ka thënë aktori për këngëtarin Luizin kohë më parë. Ndërkohë që Luizi ishte në Big Brother, ai shprehu hapur mbështetjen për kryetarin e Partisë Socialiste në Shkodër, Benet Becin, çka nxiti dhe reagimin e shumë personave të përfshirë, kërtuhet edhe Julian Dedan, i cili shkruaj ti. Ne nuk mbajmë njerëj me zor. Ai e ka quajtur mirënjohje, unë e quaj standard të dyfisht. Nëse ti do të jesh mirënjohës ndaj një personi që të ka bërë nder së fundmi, duhet të jesh mirënjohës edhe ndaj gjithë atyre personave që të kanë bërë nder gjatë gjithë jetës tënde. Nëse thua që ja di për nder Benet Becit, duhet të shpresh mirënjohje edhe ndaj personave fal të cilëve ishe në pozicione të larta pune në Paris. U shpreh asoj Juli për Luizin.